është sentimentale kjo zotri Sejda? Kryetari i Aleancës për Shqiptarët Ziadin Sela mbrëmë në emisionin Klik Plus foli për zhvillimet e fundit politike dhe prishjen e koalicionit. Ai tha se nuk pendoi që ka qenë pjesë e qeverisë nga e cila po largohet. Nëse un kthehemi përsëri në situatën që ishte atëherë, do të kishim fuqinë për të kthyer. Do të veproja po njëjtë, edhe sikur ta dija që do të ndodhte kjo që ndodhi. Sela gjithashtu tha se Aleanca është dëbuar nga qeveria, por nga ana tjetër e njëjta parti ka mbështetjen e ndërkombëtarëve, përveç simbolikën që ka, shtoi Sela. Ndërkaq për largimin nga qeveria, kryetari i Aleancës për Shqiptarët tha se nuk ka pasur pakënaqësi brenda partiake. Është e kuptueshme, çfarë lloj pakënaqësie mund të ketë kur është shumë fare e lezueshme se kush po bën lojrat politike, kush po bën presionin. Sela gjithashtu potencoi se kryetari i BDI-s Ali Ahmeti nuk ka pranuar të bëjë bisedime para zgjedhjeve lokale si partner koalicioni. Një gjë tjetër është i sigurt.